Ana dhe familja e saj përmes këngës po mundohen ta kalojnë kohën shumë kilometra larg nga vendlindja. Qindra mira refugjan nga Ukraina tashmë kanë bërritu në vendin fqin Polonin, shumica gra e fëmi. Atmosfera është mjaft mikpritse e në ndim këtyre ju kanë ardhur disa vullnetar nga Krakova e Polonis. There is a lot of babies. Kemi ushqim për fëmijët dhe kemi bërë dhe një pjesë speciale për fëmijët, ku njëra shërben për të qëndruar dhe tjetra për të ushqyer. Nga zyra komisionerit të lartë të Kombeve të Bashkuara për refugjat, kanë bërë të ditur se mbi 600.000 refugjat ukrainas, tashmë gjendën në Poloni. They usually say thank you. Kur ne ju dhurojmë diçka, fjala e parë tyre është falënderimi ose një buzëqeshje, edhe pse ajo buzëqeshje mundet me qenë e vështirë për ta. Dërsa kam paralajmëruar se nëse tensionet në Ukrainë vazhdojnë, numri i refugjatëve mund të arrijë në 4 milion në disa prej shteteve evropiane.